që e kemi këto, që është Elia Skollar dhe po ashtu edhe Erblina Kallabaku, që është koordinatore e këtij projekte. Mirëmëngjesi dhe mirë se na erdhët. Good morning. Good morning. It's a pleasure. May you tell us more about this project, Summer Musical Project Camp? Yeah, with pleasure. Thank you for having me here this morning. Very simple speaking, it's 120 children who will be able to express their emotions through music, arts on stage, and they will have 1 week time to perform a musical together. Children from public schools, from a social center in prison, and from our own students. So they will be all ethnicities. Yes, we will try to include all possible minorities and ethnicities, Roma, Egyptian, Ashkali, Bosniaks, Turkish, because Prizren is a multicultural city, so we try to give this opportunity to all children possible. Yeah. Pra, edhe drejtori ekzekutiv po tregon që është një bashkëpunim mes shkollave publike, të cilën i kemi zgjedhur të jetë një shkollë që përfshin 40% të multietnicitetit të fëmijëve me kuadro të multietnik, të rigjuve, si dhe është një nga projektet e cila ka qenë e Loyolës Concordia në kuadrë të Loyolës, që përfshin më shumë përkushtimin të mësimit të fëmijëve varfënjak, në këtë rast të romëve, dhe është e përzgjedhur shkolla nga vendi i fshatit Gjona i të Asit, sepse i dedikohet një vendit më rural që të ketë hapësirë të inkuadrohet në diversitet kulturor. Drejtori tregoi që do të jenë 120 nxënës të cilët do të marrin pjesë në këtë program. Edhe të tregojmë që është for free. They won't need to make payment. Yes, so we really try hard because this is for us also the first time that we are doing this, and we wanted to really just provide this opportunity to the children. If in future this will be more established, then of course we may have to change, but for now we really wanted to keep the level low and to provide it for everyone free of charge. Po vrejani që jeni do të thotë në shumë entuziast për projektin që po ju pret tash gjatë këtij muaji, një projekt i cili me qenë se është për herë të parë duhet këtë qenë pak stresues gjatë organizimit. Çush e keni menduar që të ndohen këta 120 nxënës? Sa do të vinë edhe nga shkollat publike? Nga shkollat publike gjithsej janë nga 25, që i bie 75 që do të kemi jashtë, dhe nxënësit e Loyolës, të tjerë do të jenë, me qenë se Loyola përfshin 1400 nxënës, por do i japim hapësirë kësire edhe shkollave publike. Loyola është një vend që ka një hapësirë, një sallë shumë të madhe. Do të punojnë edhe vullnetarët, edhe artistët, harum të cekim që kjo do të jetë në bashkëpunim nga artistët nga Londra, të teatrit muzikal, por mbi gjithë ata janë edhe shqiptaro-angles. Mund t'ju tregoj drejtori për më shumë për Tomorin. It's such a unique experience also with Tomor. It was his name. Yeah, exactly. Tomor approached us and was excited about our school, and he asked for cooperation, and he himself has a lot of experience with his wife. They have an academy for arts and music in London, but he is traveling between Tirana and London, and I'm very excited to have him on board because he's an experienced artist who can really bring a new side of culture and music and stage and acting into our school and to our children. So those children will be so lucky to have such an experience. And it's the children from Prizren and from Kosovo, so we are really trying to provide for the children here to experience how it is to express their emotions on stage, and maybe even motivate them for a career as artists, you never know. Of course, po dyshim kemi edhe shumë talente, mund të dalë ndonjë talent edhe nga ky projekt, po besoj. Besoj që po ma shumë që projekti është i fokusuar që fëmijët të shprehen dhe të marrin vendimmarrje dhe të jenë më të vetëdijshëm në jetën e tyre dhe në karrierën e tyre, që të jenë më të përgatitur, që mund të ndikojnë në shëndetin mental të tyre, dhe siç e ceki, më shumë ti do të fokusohen të fëmijët që janë më të mbyllur, që nuk i shprehin ndjenjat e tyre, kjo ishte në kërkesa jon nga drejtorët e shkollave që na përzgjedhin fëmijët. So this project is focused more to music, art. Why is that so? Because we firmly believe that
learning just theory, it doesn't really bring the children joy. So if they can combine it with expressing their emotions, I think also math and physics and biology will go easier because it's a different way of learning. It's with the heart. So here they sit for 6-7 hours, learn theory, and there they really can just focus on the emotional part and do something with heart. And I think it will support their process also in learning. Patjetër që po pra, në momentin kur bëjmë diçka edhe me qef dhe fokusohemi më tepër te muzika, pastaj edhe tek lëndët e tjera nuk do të jetë problem. Edhe sidomos fëmijët të cilët janë pak më të ndrojtur, po e shpjegon edhe drejtori, do ta kemë pak më të lehtë të shprehin krejt ndjenjat e tyre dhe ato çka po e ndjejnë brenda, por edhe shpesh shprehjet e tyre ndoshta nuk shprehen shumë mirë me fjalë, do ta shprehin përmes artit, muzikës edhe aktiviteteve të cilat do t'i kenë aty. Qysh është e organizuar një ditë të tëre? Qysh mundet me qenë gjatë asaj jave të këtij projekti? Nxënësit do të marrin pjesë, të themi nxënës, nga ora 9 mëngjesit deri në orën 4 do të vijojnë tërë ditën. Po 7 ditë do të vijojnë dhe më pas do të jetë një shfaqje e madhe nga gjithë aktivitetet e tyre e cila do të mbahet Lumbardhe, isn't it? Do të mbahet në Lumbardh, në stazën e Lumbardhit. So there will be other activities around the week. We try, maybe we can also include some cultural visits, but it will be mainly in a rotational system that the children will play some instruments, then they will go to acting, then they will go to also makeup and maybe some building of the stage, and then in the end everything will be put together in one piece and will become a musical. Yeah. Is it good to have an agreement with public schools? Will that help other students that doesn't go to Loyola? Definitely. I think we are, as an association, Loyola Gymnasium, we are an institution that serves for the public and for the cause of our children. So for us, yes, we are considered as a private school, but yet we have the same purpose of educating and serving our children. So for me, it was natural to make a step towards the public schools and say, hey, we are working for the same aim. Let's do this together, because I think there is, in content there may be differences, but in the vision and in the idea of serving for our children, and I say our children, but the cause of our children, is the same. That's why for me it was a natural step to agree with public schools, and I hope this will not be the last time. I think we are one of the first private institutions who does that. And I really think it's a game changer, and there is more cooperation between public schools and private schools. Shpresojmë që të ketë më shumë bashkëpunime të tilla. Mund të jetë ky ndoshta një prej bashkëpunimeve të para ku një shkollë private po bashkëpunon edhe me shkollat publike. Megjithatë drejtori tregoi që qëllimi krejt është i njëjtë, që të rrisim këta fëmijë dhe kurikulat pak a shumë janë të njëjta, pothuajse, po besoj që janë ashtu edhe në shkollën Loyola. Vetë se ka edhe më tepër aktivitete, ndoshta do të ketë edhe më tepër sepse përmes aktiviteteve mësojnë edhe më shumë. Po ashtu është. Po besoj që kjo do të jetë, shpresoj që do të vazhdoj edhe një summer camp tjetër, ndoshta another year. Yeah, of course, we are trying. We are trying to see this as a starting point. And of course, summer camps are always a preferred option also for the children to bridge the gap between the last school day and September, because it's a long period in the summer, so we would also like to give them some activities. But the main idea of this is also to establish something more regular, accessible to the public, to our students, to maybe have a small academy that runs regularly in our campus. So we will see again next year. Hopefully. In Project 2. Maybe Summer project. Maybe winter camp. Maybe also a winter camp, yeah, we will see. This is a pilot project, that's why it's also So done. it may be another project, but winter camp. Shpresojmë që të kemi edhe një shkollë mësim dimror, po e quajmë kështu një kamp dimror, një projekt tjetër, e shpresojmë që t'ju kemi përsëri këtu në emisionin e mëngjesit, ndërsa sa i përket kësaj ju urojmë shumë suksese, edhe shpresojmë që edhe prindërit, por edhe fëmijët normalisht të ndohen të kënaqur, edhe ju të arrini qëllimin që keni dashur. Ishte shumë kënaqësi. It was a pleasure. Thank you very much. It was a pleasure. Ndërsa ne tani do të vazhdojmë me një material tjetër e pastaj do të rikthehemi